Në këtë episod, Toni vazhdon rutinën e tij si barist dhe mes 1001 halleve të veta do t'i duhet të merret edhe me hallin e Richit. S'ka vash për burra vash se na hynë më xhep avash. Kena i dhënë ku mund të qaftë keqem vlaj. Qa kem, o burr? Ashtu më ndjek njona nga mrapa u të shmena. O? Po shu qërë me që të erdi dita. E ha me mësu talë të shqie, burr se e kam hallin hallë, po thëmë. Po halla kemi gjithë e mos bërë kësi puna jote. Për atë pun hallime, vdes hallin tata, po kena i dhënë ku mund të më qifëm ajo. Qa të themë, ndashi, o shi ven këtu poshtë banakut, po se di, këtu poshtë. Nëse s'ma hameja se kam më të një të shumë, bërë. Së di atë marë e pun, ndashi, se pikon dhe i qik lava moni aty, po. S'ke nej qadrë këtu? E, plaka o ti, mi do bjurek, po e dashka dhe të pjek. Fotu mërë poshtë. E ndërkohë nuk ishtë si të ndodhë të ndryshe. Të gjithë presin një dalë ndryshe, por në fakt në deru shfaq uragani Ela. Toni! Bano! Më qa thua? Më qa themë është ajo që thot atë këti? Nese. E i zemër. Qa dite është sot? Sot? Sot është dita e ditë lindjes baba... Baba, si arro baba e tënë? Sot është thjesht e mërkurë, apo dallaqja ime? Sot është e mërkurë, dhe si sot një vit më parë, ka qënë marë! A e marë dreqë, si e harova unë? Qëfar harova? Për vjetorin tonë, mi zemë. A? Sigurisht, për e ndje kur ka diçka që nuk shkon. Po këtu më duket, ka diçka që nuk shkon. Kete drejtë, zemë, jam ftohër pak unë. O të vdesu, o zot i madhë. Të vdesu në zot i madh që bje fëtor t'i dhe. Preci sara! As mjë zot kush nga kajnat! Se te? Përnet ashtë! Ajo më duhet që të mbetë rriqat e barkut. Ore, që po bënd ti me këtë qesëm këtu, a? E kedin që nuk nga vinë mas faturat? Qarë, po si të rrash faturisen për disatën herë? Më provokoj vetë? Më provokoj vetë? Mos më provokonte? Sot në përvjetorin tonë zemër, le të derdhet ujë i lumë. E po mirë pra, sa të derdhet ujë i lumë. Unë po shkoj të marrë diçka tek makina. Shko. Jo, zemër, vazhdo. Mirë papsim. Dhe u ju këthyë në lumë, por për fatë të keqë të Richit, askush nuk e këtheu atë në birë për të pirë. Qo? A pe, gjo kush lagu më uje? Jo, plako pëse të lagën e? Jo, mërë plak, jo, si eshtu qulla pak, po desha më siguru. Am lagën, apo mu duk mu kësho, psikologjika? E ti si më vjen do njëherë? Në poshtë më si gjithë? Jo, mërë jopë. Më vjen ta vrasë në njëherë atë Elën. Po shumë mirë, mëmë se vratë... Po jo, mërë jopë, po themë se më ngre nervat në njëherë, këshu, po. Po zdesha me i folë sot se kemi për vjetorë, po. Se Leon flasë e ashua, jo. Po e dije, pëse se di unë, ti që kujtoti, se unë se dije. Po e di, më e di që e di, po pa themë këshu për ta ditë. Pastaj nuk është dhe mirë me vu dorë për vjetorë. Do li me rim kjo. E di unë më plakë se ti haj që ke, nuk ma. Po rim që rim, ne bona i birë ta pim. Ja, birë s'ka, se me ardhe Ela me na pa. Kapje për fyti plakë, o shokun tatë e myti. Po që puna për se bepë sherri. Leje fare plakë se dhe e pi kur të vijgjimi, se i kja lash për të folin atit. Sa e ka koeficientin e rënjes në pesh portofoli? Do thoni ju, pa Alma, përse nuk është dukur sot në lokal? Pyetje me vend, por sot bashk me përgjigjen ajo sjell, madje ajo sjell përgjigjen. Këtu në zemër kaloj një pjesë të mbodhin të kohës time. Kalosh përshë? Mje? Burdo. Pëlqeno? Më pëlqeka. Të kemi, Toni? Kemi, Alma. Na djerësitëm? Ndeve. Fri, shikëtu. Fri. Qa po? Si jeni? Ju jeni? Unë jam Luis. A.
Po, gjithë shokët edhe të njohurit, edhe të panjohurit, më thresin bisha. A se mbi emrin interesant? Jo, mos e mbi emrin, kam Tomori unë. Tomori zemër? Pse se di ti? Po pse nuk ma ke thënë më përpara? Ka që nuk njifësh i më përpara? Po mirë. Shtet dhe... Më plak, defekshu nga lindja? Jo, i fituar rrugës. Kështu ti me se mereshe? Une? Unë... Mua ka vdek gjaja. Në Amerikë. Më kalën një hale me lek. Së për shaka? Më ka vdek me gjithë penë. Po më la dy hale me lek. Hale. Jo, hale. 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 Plot halja. Ore plot, po të them. Më të vëlqen. Nuk futesh ato një hale. Më bëhmi. Më vëlqen. Hoqë me ndesh atë derës haljes. Që e hapëm, se nuk hapesh të do derës. Ishte plot halja. Po ti me shemesh. Unë minë invalid. Po? Pse mu? Kam gjithë mundit, pa shërushme. Ua, vërtet, Toni? A ma pra neje kështu ti? Kam munges të theksua lekun tja. Ua, të menjë! Qëve ka ndodhur? O, Elat! Ua, të menjë me Hila! Qëfar ke? Më vjen shumë ke që duhet ta merje vesh këshu. Qëfar, Alma? Nuk më takon dhe mua të ta thosha, por nuk mund të ri pa ta thosha. Po thuj pra qa është? Toni! Qa Toni? Toni mi! Qa Toni? Nuk e ka ti gjatë! Ogra! Dhe më qëtë kemi! Ogra! Dhe më qëtë kemi se s'ka vdeku njëri nga leku! Ma, të më së thuti, se vdish daja im nga leku që u bërë ome lek! Daja apo gjaja? E mora veshën se e kemi daj! Ami drejt se më trëmbe! Ku ha mor t'ja ton? Për herë të parë një jetën time nuk po kuptoj asdi që! Shona, që di e madhe! Se ti staj e farë për shtypin që sikur s'kupton. Ana, të pëlqejnë këtë fustani? Ua, sa i bukur! O, zon, sa i bukur, Ila! Po, së më bënë mua kësë më rinë ngusht e vithër. Ana, të të rëma për ty, Ila, më dhe... O, për përkohë shumë. Se dhe nuk u prezentuam, unë jam Ila. Luisi. Zohem. Hami që kemi, Ila, mja? Mirë. Unë jam Toni, i dashur i Elës. Lumë si ti, Toni. Unë jam Alma, i dashur a jote. Nisa kjo është Ela. Mirë unë. Unë jam Ela gjithashtu. O, zoti ma, Ela. Shoqja e Alma. Edhe shoqja e Alma. Unë jam Alma, i dashur e Luisi. Kërta unë jam Toni. Toni, i dashur i Alma. I Elës. Unë është Luisi, i dashur i ytë. Alma, o, Luisi është i dashur i. Ak, zohë. Po, dëshë mere. Kjo është Ela. Kjo është i dashurit? Toni, pa, i dashur e jote? Zohet, Ela. Se i dashur atonit, soqa e Alma, soqa e Atrova. Alma, soqa e Elës. Uj, Ela, është i dashurim, Luisi. A, është i dashurit. Gëzohem, Luis, gëzohem, unë jam Ela. Do me thonë, kjo është i dashurit? Po! Po është i dashurit? Po! Po është i dashurit? E të mërshim! Po, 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 e të mërë të dashurit! Po, të mërë! Po, është dashurit? Hem, dashurit! Shpejt! Dhe nga falni pak një këtë dyja se kemi orën e tashe themeve. Ashtë doni. Dhe në të nga falni se kemi orën e pirjes. Orën e qama? Kafes...
kafe spart njohesh. Ashtu pa. Grat. Kjo e dashër jote, kështu si goca, Lamet Çuni. Shumë mirë, domethënë. Ma i gojën këtu në goja. Ore! Se s'kemi kryu as konfidenca kështu. Kot me pyt. Njef një Reginaldo, Reginaldo. Vëlla jo, po pse? Jo me jo kot, se po ashtu e gjejmë. Jo me, më kanë thënë që e pi kafen këtu, prende. Ku? Këtu apo aty ku jeti? Këtu ku është tavla. Po këtu më burë, në lokalin tënd. Po si është si pamje ky Ronaldo? Reginaldo, jo Ronaldo. Është një... kaq. Hajtë, po ja bëjqemi, është kaq. Një metër. Është një turiqen. Një vetullor. I ka vetë asë Skënder Gjinushi. Që ta kapësh, ta ngullësh këtë cepi kësaj tavolinës këtu. Po këshu, e? E mora vesh. E mora vesh. Lere se e mora vesh, pas ka lekë bosh. E ndimova i ditë qëllëpsirën, e ndimova i ditë. Po mirë mërë, pëse nuk e more, ta kapje. He mërë, he. Ta frifje i herë, ta fusje me një dollapë dhe ti bëje torturën e ujtë ti bëje. Nuk bëhet ashtu tortura ujt. A, nuk bëhet ashtu? Tortura ujt bëhet që e ka këtë Reginalton. Ja fë kokën ke lavamani. E shtyp mirë që ta stabilizosh me pjata, pirunjë, thika, qatë kesh aty. Dhe pas ta ja hapë robinetin. Diri sa të pikoj. Një të rritëm, e një të pikë. Një dhimbje e padurushme. Një dhimbje që bën një gropë aty, në balë, derisa të hapen trut. Edhe aty i thret mëndje s'ky Reginaldo. Rubinetin hap ti se, pik shkonaj. Shnet. Urdro? Shnet. Shnet pash. Falemderit. S'ka përsa. Ishte te kolonat, ishte mbështetur kështu. Kishte vënë një këmbë kështu, e kishte marrë një libër e po lexonte. O zot, sa i mirë, sa seksi që ishte Mila, ma u qetrurim fare. Ç'i libër po lexonte? Po ishte një libër i verë, shumë i verë. Autor shqiptar apo i huaj? Po, autor shqiptar duhet këtë shënë se Guida Tiranës lexonte aty. Po sa e trash je, moj vajzë. A e di që është Guida e Tiranës ti? Guida e Tiranës është vepër e Dostojevskit. Po ku di gjë tjesh, atë mos ke lecuar të ndër njërë njëtë të më. Ua, Ella! Ua, Ella! Ma ishka ka leci! Shusha, Ella! Lasa bukur ishtë rinë floko të gose! Po ku i bu njërë? Të rëjse më trëmbe! Ku i shtrin flokët? Pa, të vitë e lagja, të parukire e lagja. Ha, sta bukur ti ka shtrir. Ua, nuk ta ka digur qime në farë, e? Farë. Pra ndaj shkoj aty? E, po kam dhe unë një parukire të mirë të lagja. Ashtu? Po, është një landa. Shumë e mirë. Ashtu e mirë? Po, është e mirë dhe në debilim. Në qëfarë? Në debilimi... E kanë prishë qik dorën, po prapë mirë. Po prapë, po si kur talet qik fytin e thata, qik si ta ashë për e kërë. Shiko, ti e kedi në qik të zgurdën e dalë. Po pra si kur nuk... Si kur e kam pak... Po pra, të bëhet dhe këshu si... Po pra ndaj po themon. Jo, unë kur pi i rakijë zakonisht, më bje si rëndë, si kur bje një gurë pusin në fundë që... Prapë, nuk e di... Do është ta, provoj njerë këtë timen. Urdhëro? Rakin, provoj njerë. Po. E pas këtë forë t'i plak? Forë, pas këtë forë. Që ke? Po kujtua gjyshi. Ja, këshu ishte. Me këto fustaqe misnike. Qëpërte? Qëpërte? Mustache fisnike.
Okej, ta lëm qyshin më njën tani, edhe të shkojmë atje te landa jote, edhe të bëhem nga e para, se po nuk e bëra nuk do më zëri gjumin atëm. Mirë. Djema, na fal një pak në veselës, nuk i rrje do të parë provuar. Parukjerën time, o zotë sa të trash që jeni. Nuk janë të trash, Alma janë thjesht mashkuj. Mashkuj. Ej, zemër më pritë. Të pëlqen, të pëlqen? Më pëlqen shumë. Është e mirë. Ah, po, po. Kështu, kështu, la. Më mese mereshe? Unë merem... Po, shumë punë e mirë është ajo. Po, di shta mbashë, shko qa punë e mirë. Në fakt, unë edhe unë si gjithë tjerët... Po, për një vajzë rrje me ndonë. Ja, më bu, qa thukë shu? Dhe të i qësë. Unë plak lune e rbijoz, me thamë drejtën. Vetëm bigjoz mos më luaj. Ja. Kam pas lujt unë si drejt që kam pas lujt. Po mu lut Ela, mu përgjërua. Mos toni. Bashkë me shoqërinë e vetë. Lash pasaj. Lash dhe pata shku shumë keq. Jo me jo. Be honë sërse kam lujt shumë. Plus pas se kam pas dhe fatë. Vedëm se nam mytën këto bërzhlinë, po për. Si puna e ti, që përthoja. Ronaldos. Reginaldos. Aha. S'po e gjit dotë. Shtirë është. Shtirë pësirë. Për dy ditë më tha do t'i sjellë. Shtu thonë gjithë këta. Si të shofën mos t'a gjejmë se me që jetonë këtë zonë. Shiko. A dit që erdi e jetë, ishte i qërë me vete. Edhe i thriste. Regji. Ajo, se njofë. Ja. Jo, nuk. Me shkurtim, duhet t'i ke thonë. Reginaldo, Regi. Po, nuk e njofë, jo. Nga ta njofë, është ta në shtu këta. Janë bërë si gomerë të detit janë bërë. Detit? Se ka deti gomerë? Po, pëse mos ketë? Duhet ketë. Për dhe sa ka kalë deti, ka dhe gomarë deti. Po shqisë mos ma gjenë shifë, aman se i mbyllë nja dy vrima me atë lekë. Vedem se mos i thua shalë mësë, aman se mos marrë vesh në i gjëja. Sa janë shtuar lekë gjenë atë, ha? Shtu shumë? Qiko, Luis, ti them unë njërit, që meret vetëm me këtë punë. A i rrugullon telefonat e shpisë. Po, për të njoftë i njefë që të gjithë. Ashtë tip gjeci? Po. Vetëm sa i do ndo një lek. Sa? Po, sa? A i tamam punon me përqindje. Po për t'asjelë? T'asjelë si dele deti t'asjelë. Po kje ka dele deti? Po pra, ku ka lopë, të mos këtë edhe dele. Mije geti. Shiko. Muaj më ka 1.200.000. Praq, them edhe unë se një 200 që e doj. Të dojëri gjithë ditëm për mrapa, ora. Atë shkoja i, të shkoj dhe ky. Po, mi ma, normala, shumë mirë. Po ma soli muaj, ti marrë leket. I 200 që e japë, se së është problem. Jo, a i mduke se punon me ti para pagimi. Shko? Në mbyti fare. Shko, para pagim nuk ka. Po deshit masjedi, t'ja marrë legët, t'ja e legët i tjetër. Okej, unë po i themi herë, po i themi, s'ka një problem. Thuj më burë, thuj se veç mos e kapësha, se du t'a kapë, e du t'a varë si lakurisht deti du t'a varë. Po ka lakurisht deti? Po që e s'ka lakurisht deti? Ku ka plumë deti, pëse mos ketë lakurisht deti? A këzuar. Këzuar. Uasa e mirë me, ha? Bravo i qofto, a qere dhe gjitha të bu. Po punon tjetra, a i përqo me i kapi bërja se e grua si ishe si elefant deti. Që ka elefant deti? Sigurisht mërë që ka elefant deti.
Për deri sa kaluan deti, pse mos ketë edhe elefant deti? Ku merr vesh ti më nga deti? Ti ke lindur këtu në Tiranë. Pse ti joti? Ore idiot! Unë kam lindur në Martanesh! Ha? Martanesh? Po, kur ishte mami oficere, erdha këtu në Tiranë. Kjo shpjegon shumë gjëra. E, po atë gocën që ishte afër meje, pe e qau, mi e transformoj komplet. Po, fix moj atë që ishte kështu si turiqen. Fix atë. E, edhe që po në që të shkoj edhe të ribohem nga e para. A shumë mirë do përshirë. Goca, erdhëm në. A të kërkoj një rritë? Goca, po hani, si shkun ato punët, a i mbyllët ato punët që kishin? Po, po, shpirt. Ela ka vendosur të ribohet nga e para. Oh? Po, të bëj një ndryshim rinjësor që ti duke toni sa më e bukur. E, sa lek bën kjo gjëja? Po, maksimumi një 500.000 lek. Po, pse, unë shumë mirë jam, mund dhe këshu si jam. Zemër, Alma po thot që unë duha të bëj një ndryshim. Dhe nëse unë duha të bëj këtë ndryshimin, unë do të bëj, d'akord? Në ma mirë thot, në që se do e bëj, do e bëj, mirë bën që e bën. Sepse, ashtu edhe i duke një njëri tjetër shu si përhershëm. Në kupton, se, ure, po, edhe syri bezdiset në njërë. Të vdes sa bukur fletës. Të bezdis syri ty me mua. Jo, shpirt. Për kundrazi, unë do të mërzitesha shumë në qofse ti do të ndryshoje. Sepse ti për mua je si një zanë deti. Pse ka zanë deti? Po ka zanë deti. Se kur ka dhimali, ka dhe zanë deti. Vdekës, sa bukur fletë, vdekës! Vdekës, o zotë, vdekës. Që kemi, Gjimi? Kjo është i dashurim, Luisiot. Ja, me mje, si jema, si t'ka ecë këtë komë. Po zari mire, hejtë të kje. Më falë njeni u të dhe? Pa ka që jo është Tiron e mjallë, ma diplomës, tak, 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 dollim Tiron. Ja, diplomës Tiron, apo nuk më duke se t'njohë? O, Gjimi, më duke se kete përën qik me ka qërejla soti. Faktikisht, kisha kuj që nuk e kujtojsh a vete në esur, pa ne. Jo, ti qonë, ti nuk më njefë më po, në t'njohë mirë ty, ti njohë sytë. S'po t'kupte? E njef mërë pra, bëgjës ju, se hapitës ti. E njef mrenë, e njef shumë thellë, se i njef vujtjen, s'ka nevoj ta njofi ka surati, fare. Mos kemi lutë në herë bashkëneve, se s'po më kujtojnë. E shef që po fillot kujtojnë nga pak apo jo, ja, s'ke në lutë s'ke herë bashkë. Po mirë atërë, në që se s'kemi lozë, ku jemi taku? Po të kom shok mërë të moshat ligat, kom shok, hajtë pulli qik laliot, hajtë të laliot. Alma, ju janë bëgjohë s'kërti? Nuk e di jo, Ileja, tani do t'a marrin vesh. Jo, ma i shpirët se nuk luan, po Gjimi në gjoni ju. Gjimi të gjithë njohëri duken prej gotës. Nuk i është duken do njëherë Gjimi të ndoj njëri si njohëri. Shikoti Gjim, nëse ke pirë, shkollaj sytë atje dhe hajde kërkoj falje djalit këtu. Edhe mund në hapë që biseta shkëtu. O, Ela, motor Ela, dhe shkë gabime hapim të gjithë ne. Pa nuk ka gabim këtu, unë e njofate, e njof mirë, e njof për smrenqmi. Ore ti pjak, se përna boj lomë së shi. Po pra. Në qofë se nuk kemi lytë, na i herë bashkë, ku jemi taku, po thëmë. Po mas i venë, mas jemi taku, po lërë, kësi mua betë, se po flisë një kotë, lërë. Pushotimor, mos mi mbaj ison mua këtyre, që pe gojen, se njësoj si këtaj edhe ti. Aja, këto nuk të lejon, Toni nuk lu, kur nuk lu Toni, se nuk jam a Tonit. Sigurisht që nuk ma mban të luaj. Po qa thua, zemër, qa thua? Unë thjesht nuk dua që trashet mua beti. Pa për mua flisë një rësat doni gjithë ditën. Mos gënje më, a e diti sa herë më bie mua të shlye kreditet që bën gropti të kompanit e basteve. A pra, se këshu dalin gjërat? Qa gjëra është me shpirt? Pasaj unë nuk shlye borqet e mija, unë shlye borqet e tjerëve. Po ha më buri dhe o si su bërë e jërë burë më burë. Po ha pra foli. Po po më burë e jërë burë. Po thuj më dha që kam lujt edhe nuk do luj më, se nuk ka asë i gjithë keqe. E që ka lujt, e? Se ma tha mu kur ishë dhjo atje. Ka lujt, por e ka lënë nga që i e përgjëruar ti si dreq. Si dreq i vogël. E përgjëruar? Po. Pra, Luis, luan baste edhe je i zhytur në borxhe deri në fytë. Po ju me qa kuptove ti? Po ju me qa kuptove, unë lujt qik poker, e qik kazino, nga ato frutat. Po base, asi herë. Asi herë së nga të reshë kjë basë. Basë të jo? Ja. Oke, më kje. Ti ke lënë bigjozin se t'jam përgjuruar unë t'ju, e? Jo t'amam kështë. Për qëfar? O, si më tonë unë sa e thash që ti s'lëz bigjoz, po më zjerë dhe mulle i gjenë të një, a? Tani! Toni, ti luan bigjoz, ndërsa unë paguaj borxhet
Te tua? Po jo, shpirt, jo, të betohem që nuk luaj. Ti di që unë t'i them të gjitha, përse mos të të flasë të herë? Okej, Toni, okej. Do flasëm. Dhe e folur, do të thot debat i ashpër midis Spiridonit dhe Alushelës, por romantikën e Sherrit e preu në bes një këngë. O Toni, ti po bën kështu? Jo, jo, shpirt. Okej. Okay. Mund të jetë në 1000. Ojla, është mirë të ruajmë qetësinë. Nëse është mirë me shkollë, e kupton kur ti friksohesh, edhe bëhet akoma më i ashpër dhe më i frikshëm dhe na vret të gjithë mendja. Po më shumë e re për të vdekur. Po më së vdisë ose. Mi, nuk meriton një alëve të femre si unë. Është psikologjike, ju betohem. Ore, ta tregojmë psikologjike në ty. Po kërko qeje, se po nuk e qete do të qepi lajë. More vesh! Shpej, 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 More, kush jetë ju? He? Një molla që ajë plaçka. Molla? Molla me celulare? Një molla tipi funit. Dil, dil i erë të shofim. Qa, nuk është mi? Jo. Po kush është atër? Është daci, ndasëm. A, kashel, a, kashel. Hajde më burë. Hajde më burë se... Ore, a një femin e bashk? Apo jo? Ha? Se më duke se një femin e. Ose një femi, ose apo jo. Ore, basë edhe një femi, po... He? Pysim Almën njerë, njifemi në të dyja, njifemi janë. Po shpon keme Almën të një për të pysim të janë. Ja, më në pysim janë. Po i më thëti mu, ose njifemi, ose apo jo. Po edhe njifemi, ma? Ori, që po bëja ty poshti, ja? Po instaloja në pjandin e gazit, po herdo t'ju edhe, thash, s'po dalë jërë. Ja, s'dole ti. Ne të aty, kemi që t'martën e këtu. Po që kemi jërë, he? Shton punët, s'ke dalë moni. Shrejt s'ke dalë më t'jene. Pse, tu kam desht? Në qëmë se tu kam desht t'i, pse si ke thonë Almës, unë këtu kam qenë, më thota jo. Po le Almën t'i, pse nga tru Almën t'i, ne po flasim pashtë. Jamar po, për desa t'i i dashur i vete, unë jam shoku. Pse mos t'ja thejemi, he? O, quna, më falë, një feni që më përpara ju? Neve? Po. Jo, zemër, jo, pa merak. Si, jo, po, zemër, po. O, mos më thua e zemër, po më trego qa Më ka marrë mua t'alek borç, uh-huh. Edhe unë kam sa koj që e kërkoj, uh-huh. Edhe kaq. Jo, jo, nuk është vetëm kaq. Po qa ka më shumë atëher? Qa ka më shumë, asi gjithë s'ka më shumë, qa ka më shumë? Rish për njemi shok bashkë më burë, he? Pasaj, qa lek është më këti mujë, ose kuptoj, kush tha që më ka lek borç kjo? Asi lek është më këti. Edhe jemi shok vjetër, edhe... Po. Diri e rëbërpim në e bidhës e lena? Pa mirë, dhe më qëpëse s'kam lek bërë shok djetër jemi në. Po që më thoni, nëse më trashët? Ta thot, kjo shpirt, sepse unë nuk mundem do të ta them që kjo edhe shpinë e kalonë në bijas. Ore ti? Luis? Ore? E vërtet është Luis? Po jam e ti vetë të... Moj, po kjo është mashtrus mi, kjo është mashtrus. Po po, qëpar Gjimi, ta një Riqi, të gjithë mashtrojnë të përveç teje. Nuk po u besoj, më veshme nuk po u besoj. O, shpirt, të lutem më beso mua, është kokra mashtrusit. Ti, luam bijos. Edhe kjo është e vdekur. Bravo. Raka. Ta dhe? Jo, jo, asgjo, thash, ashuar, si që po thua ti, i kërën pikës, vëthën. Ore ti, a ka mos i ti eqesh flokët nga durta asajti? Mashtrus!
Ik, Luis. Mashtrus këmbë shkurtër. Mos i thuaj Iri që të këmbë shkurtër. Ti luan bigjoze dhe kjo mjafton. Ik tani. Mjaft në ndove. Jam treguar, idiote, jam treguar. Sigur është tjera parë, po hajde mo. Jo, shpirtu. Miru pafshim, Luis. Miru pafshim. Do më marri mali për gjithë ju. Dhe ti, në qofë se do më kërkosh, diku të më gjesh. Ik, ik, pa merak, se nuk ka për të kërku, mos u shqetëso. Do takuemi bashkë, shumë shpejt. A, ik, të lutëm, ik, boll nga lëndove. Ik, të kemi bo halal ato lek. A nuk do pish gjëtë, do me thonë. Iku më në fund, Rich. Si në lërë të i marën? Pam, që ma tu e mora këtë qanë, ja? Ati e vla, prof, që pa... Ati e vla. Erdi, erdi, erdi. Su pise bugo kja. Pirë, lariot më vonë, ty. Ty, prof, ty sa të dushtë. Shpirt, gëzuar për vjetorit. Sa përre mërti ma? Për mua të kumëte ti më vla, të qani u qeme avu lokali të rushkës. Sa përre mërti ma, sa përre? Për ti a unë si kardelin mu duk për thashtë të fletë, vla. Zemë. Në episodin e radhës do të ndiqni. Furgonin e parë për Elbasan pasi jeni të fiksuar pas majës së Godoleshit. Rrugë të mbarë.